Përshëndetje, sot kam vendosë me ju të regu se si mundem pra ose si t'ja kthejmë ngjyrën rrobave të bardha, këmishave të bardha ose bluzave të bardha. Të gjithë dina se për dit nëse veshim shembol një bluz edhe veshim një sako për mi edhe na merë ngjyrë si kur t'hirit, ngjyra bardhë, e përdorim ose e pipastrojna rrobat në këtë mënyrë. E mushim kadën ose një kufë me ujë, hedhim shembull një këmishë të bardhë në ujë. Edhe hedhim dy pluhur përpjekje. I lem kështu se e lem bluzën ose këmishën të qëndroj krejt natën në ujn me pluhur për pjekje. Të nesërmen e lojna normal në maqinën e rrobave me sotesha o fashtu vetëm kështu prallon të natën të qëndroj. Keni me pa dhe vetë se si zbardhen këmishat ose bluzat e bardha nëse i lemit të qëndrojnë të rënautën kështu në pluhur për pjekje edhe uj. Kjo ishte një ide me ndome juve. Ju që provoni, do e vrejni vetë edhe do e vërtetoni. Ju përshëndes, ju falenderoj. Për çdo pëlqim të recetave të mia, deri në recetën e radhës, miru pofshim!